Qytetarë, miq të lirisë, bashkudhëtarë të së vërtetës, i nderuar lider i Partisë Demokratike, Profesor Doktor Zoti Sali Berisha. I nderuar Zoti Bujar Leskaj. Unë quhem Eralba Kreshpa, me profesionin avokate, bija e Elmas Kreshpës dhe mbesë në familjen Siqeca. Im atë ishte një ndër themeluesit e Partisë Demokratike Dega Vlorë. Sot nuk flas vetëm, faleminderit. Sot nuk flas vetëm si një qytetare, por si pjesëtare e një familje dëshmitare e një kohe të errët, e një regjimi që për vite të tëra shkatërroi jetë njerëzish, shkatërroi shpresën, burgosi ëndrra. Pas viteve të errëta të diktaturës, ishte Partia Demokratike me liderin profesor doktor Zotin Sali Berisha, Ajo që ngriti si shpresë, ishte ajo që hapi dritaren e parë të lirisë në Shqipëri. Ishte Partia Demokratike që u krijua nga studentët dhe idealistët. Partia Demokratike nuk është thjesht një parti politike për mua, është një shtëpi shprese, është zëri i atyre që për vite nuk patën zë, është trashëgimia e atyre që luftuan jo për karrige, por për dinjitet. Partia Demokratike i ktheu dinjitetin dhe familjes time, i ktheu statusin e uzurpuar nga diktatura, i ktheu pronën, fuqinë ekonomike. Menduam se paqja erdhi, por jo. Prej 12 vitesh, Shqipëria është mbajtur peng nga një regjim që e quan veten rilindje, por jo. Në të vërtetë është një sistem i kalbur nga korrupsioni, padrejtësia dhe mashtrimi. Prej 12 vitesh, Partia Socialiste ka sunduar me arrogancë, duke trajtuar shtetin si pronë private, duke shkatërruar institucionet, duke varfëruar qytetarin dhe pasuruar një grusht njerëzish pranë pushtetit, duke larguar gjithë qytetarët e thjeshtë në rrugët e emigracionit, rikthim në diktaturë, e frikshme. Në një kohë kur vlerat po relativizohen, kur njerëzit që dikur na mbanin në burg, sot sillen si rilindas. Unë zgjedh të mos harroj, zgjedh të kujtoj, zgjedh të veproj. Trokita në Partinë Demokratike, në atë derë që dikur trokiti im atë në vitet 90. Kërkova të mbështes, të kontribuoj me backgroundin tim, me mbiemrin që posedoj dhe me gjithë forcën e vajzës, gruas demokrate. Jam këtu me Partinë Demokratike, jo për interesa personale, por për të përmbushur një borxh ndaj kujtesës dhe një premtim ndaj brezave që vijnë, që kurrë më askush të mos vuajë për fjalën e lirë në këtë vend. Falenderoj drejtuesit e Partisë Demokratike Dega Vlorë për besimin e dhënë, për mundësinë që më është ofruar për të qenë pjesë aktive e kësaj force politike. Jam e vetëdijshme për përgjegjësitë që kjo sjell dhe jam e gatshme të përmbush me përkushtim dhe integritet. Fitore kandidatëve të Shqipërisë Madhështore! Ftoj kryetarin e Partisë Demokratike Dega Vlorë, zotin Hysni Shara. Mirëmbrëma të gjithëve. Entuziazmi juaj është fantastik. I nderuar doktor Berisha, i nderuar drejtues politik i qarkut Vlorë, zoti Bujar Leskaj. Të nderuar kandidatë të koalicionit Partia Demokratike Shqipëria Aleancës Madhështore, kjo është një ditë e shënuar për ne, vlonjatët e mi të dashur. Prania juaj masive këtu dhe entuziazmi juaj janë shenjë dhe lajm i mirë se diçka e madhe dhe magjike po ndodh në Vlorën tonë dhe në gjithë Shqipërinë. Vëllezër dhe motra, sa më shumë afrohet dita e 11 majit, aq më shumë shtohet shpresa dhe besimi në fitoren tonë spektakolare. Ne jemi këtu më të bashkuar se kurrë dhe me besim të plotë se lideri ynë, ekipi ynë, programi ynë na jep zgjidhje për të gjitha problemet dhe për të gjitha shtresat e shoqërisë. Ne jemi këtu edhe për të kërkuar falje për pritjen tuaj të gjatë, si për shkak të dobësive tona, por edhe për shkak të një kundërshtari që e ka shndërruar Republikën në arenën e krimit dhe të korrupsionit. Një regjim që kundërshtarin e cilëson armik dhe që gatuan të gjitha poshtërsitë dhe manipulimet me qëllimin e vetëm për të qëndruar në pushtet. Kanë qenë 12 vite të tmerrshme për Vlorën dhe për Shqipërinë. Dhe rezultati është i qartë. Qytetet e boshatisura, fshatra që po zhduken nga harta dhe që kanë mbetur vetëm toponime. Bij e bija që largohen nga vendi dhe prindër që i përcjellin me lot në sy në Europë dhe në gjithë botën. Në Vlorë, një pensionist vuan për ushqime, për ilaçe. Një Vlorë ku i riu nuk sheh perspektivë. Një Vlorë me biznes të pafuqishëm e të mbytur nga taksat më të larta në rajon, një Vlorë me bujqësi të shkatërruar e të falimentuar. Por kjo klikë pushtuese e Edi Ramës, zonja dhe zotërinj, na ka hequr dhe historinë dhe dinjitetin, sheshin e flamurit, sheshin e bashkisë, portin e Vlorës. Dhe e dini arsyen, mbrapa çdo ngjarje të tillë është një aferë korruptive, është një aferë e ndyrë që ka për qëllim pasurimin e një grushti njerëzish dhe largimin e shumicës dërmuese të popullsisë. Vlora jonë e katandisur me një universitet drejt tharjes, dhjetra shkolla të mbyllura në gjithë qarkun, ku shëndetësia është një mirazh e ku varfëria është ulur këmbkryq në çdo cep e në çdo shtëpi. Vëllezër dhe motra, po ju rjepin edhe qindarkën e fundit me aferat korruptive të tunelit të Llogorasë, me portin detar, me TEC-et lundruese, me landfillin që nuk u vu në punë kurrë. Dhe në këmbim të kësaj po ju ofrojnë mungesën e ujit, rrugët e shkatërruara, plehrat që digjen në fushë, ambientin e ndotur dhe jetën e përditshme të bërë të pamundur. Madje lubitë rilindase i janë turrur edhe burimeve ujore të Tragjasit e të Kuçit për llogari të klientëve të tyre oligarkë. Sot jemi këtu për të bërë zgjedhjen tonë midis një liste klienteliste me njerëz të korruptuar e të diskredituar dhe një liste me njerëz të ndershëm, njerëz të përgatitur e nga të gjitha profesionet. Vlonjatët e mi të dashur, Partia Demokratike dhe aleatët e saj kanë ofertën më të mirë për ju. Përveç njerëzve me aftësi dhe integritet, ajo ka edhe programin më të mirë, më të plotë, më të detajuar për të gjitha fushat. Programi ynë është më i miri, është i hartuar nga specialistët më të mirë vendas e të huaj. Ai është me këmbë në tokë, i mbështetur financiarisht dhe që ka në qendër të tij dy gjëra, qytetarin dhe transparencën. Në këtë program jemi ne vëllezër dhe motra, të djathtë, të qendrës së djathtë e të qendrës. Në asnjë parti jashtë kësaj salle e jashtë kësaj aleance nuk do të gjeni veten më mirë se këtu. Prandaj përfitoj nga rasti të bëj thirrje për asnjë votë të mos jepet për partizat dhe partiçkat të cilat me dashje apo pa dashje janë në shërbim të Ramës. Përfitoj nga rasti po ashtu t'u bëj thirrje të gjithë drejtuesve të institucioneve qendrore e vendore të heqin dorë nga kërcënimet ndaj administratës dhe punonjësve publikë. Ne nuk do të falim askënd dhe asnjë rast të persekutimit politik dhe të ndikimit politik ndaj punonjësve të shtetit. Për këta drejtues dhe këta drejtues do të marrin dënimin e merituar. Përkundrazi, punonjësit e ndershëm të administratës dhe të kualifikuar do të jenë aleatët tanë më të mirë. Vëllezër dhe motra, është shansi ynë i fundit. Madje 11 maji është shansi i fundit për Shqipërinë e plakur të boshatisur, me arsim e shëndetësi të shkatërruar, me depresion politik e social. Në 11 maj Në 11 maj t'i japim fund qeverisë më të korruptuar e më kriminale që Shqipëria ka njohur. Në 11 maj është radha jonë. Voto numër 1. Voto Partinë Demokratike Aleancën për Shqipërinë Madhështore. Faleminderit. Sot kemi kënaqësinë të kemi në mesin tonë një zë të veçantë, një shqiptar që prej vitesh jeton jashtë vendit, por kurrë nuk e ka shkëputur lidhjen me atdheun. Ai është një përfaqësues i drejtë i komunitetit të emigrantëve. Zonja dhe zotërinj, ftoj zotin Bashkim Isufaj. Okej. Kemi nderin të dëgjojmë një zonjë që i përket brezit që ka punuar. Erdhën, më fal. Okej, vazhdoni drejt. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje deputetëve, kandidatëve të Vlorës. Përshëndetje doktorit tonë të mrekullueshëm Sali Berisha. Përshëndetje ju vëllezërve të gjithëve. Mbledhur sot nga kënaqësia e madhe sepse vetëm nëpër kuvende qahen hallet dhe burrat e vërtetë dinë t'i thonë të vërtetat në mes sheshit. Pa ju trumbur syri nga diktatorët dhe nga hierarkët e Edi Ramës. Vij nga Torinoa e Italisë, prej 32 vjetësh i mërguar. Me mund e me djersë, gjithnjë me dëshirën e madhe të demokracisë, ashtu siç na mësoi Partia Demokratike që në themelimet e saj dhe siç na mësoi demokracia mbarë europiane e amerikane, që të jemi të gatshëm në momente të caktuara, të mblidhemi të gjithë bashkë për të mbrojtur demokracinë. Provova në 2013-ën të kthehem në atdhe me gjithë familjen time. Mbolla 1000 rrënjë ullinj. Të gjitha investimet e mia i hodha në këtë tokë të bekuar, se e dua këtë tokë, siç e duan të gjithë emigrantët nëpër botë, por të detyruar ikëm dhe lamë kush kockat, kush gjakun, kush djersën e ballit, për të rindërtuar një jetë më të lumtur. Ndërkohë që erdha, tentova, por e pashë të pashmangshme humbjen, sepse me sytë e mendjes dhe të dijes që na kanë dhënë dijetarët tanë, kuptova që në krye të Shqipërisë hipi një bandë kriminelësh, hajdutësh, që e kanë çuar Shqipërinë në humbëtirë. I azhurnuar dhe i informuar për gjithë gjendjen e vëllezërve dhe të motrave tona këtu, si emigrant përfitoj nga rasti të përshëndes të gjithë emigrantët e Shqipërisë, kudo që janë në botë, dhe me një thirrje të sinqertë të kthehemi në vatrën tonë, të hedhim ato lekë që i kemi fituar me mund e me djersë, sepse secili që ndërton pjesën e tija, e gjitha bën Shqipërinë. Ta lulëzojmë këtë vend të bekuar. Ta lulëzojmë këtë vend të bekuar ku banda kriminale e shpërdoroi, e përdhunoi. Na hoqi të drejtën e fjalës, nuk gjejmë një zyrë ku të futemi se jemi të shkruar si demokratë. Ju bëj thirrje të gjithëve të jemi më të bashkuar se kurrë dhe kryesisht emigrantëve, sepse me ta i di hallet mirë se ç'kemi kaluar nëpër botë. Por erdhi momenti sepse Partia Demokratike pati kalin e Trojës brenda që u tradhtua dhe dëmin më të madh që ia bëri demokracisë, ia bëri kali i Trojës që ne e dimë të gjithë. Por sot ka ardhur radha sepse Zoti e dërgoi Sali Berishën, e rimëkëmbi, i dha forca. Të rimëkëmbi Partinë Demokratike ashtu siç e bëri, të bjerë shpresën e shqiptarëve me vete dhe me programin Shqipëria Madhështore që unë e kam ndjekur gjerë e gjatë, kthehem me lumturi sot të flas, të punoj dhe të luftoj bashkë me juve. Shumë baltë hodhën o doktor, por ti u ngrite më i madhërishëm se kurrë. Ne që të shikojmë nga jashtë, bota të nderon, e vërteta del në sipërfaqe. Ja ku je, në mes të këtij populli që të do kaq shumë. Një përshëndetje të madhe mbarë demokracisë shqiptare, doktorit tonë të dashur, deputetëve të Vlorës, juve të gjithëve, fitore ju ftoj, fitore, fitore, fitore. Kemi nderin të dëgjojmë një zonjë që i përket brezit që ka punuar gjithë jetën me ndershmëri. Ajo nuk është këtu thjesht për të treguar historinë e saj personale, por për të përfaqësuar një brez të tërë që kërkon drejtësi sociale, një sistem shëndetësor, një pension të mjaftueshëm dhe një, dhe një shtet që kujdeset për ta. Ftoj zonjën Hane Deromemaj. Mirëmbrëma të gjithëve. Përshëndetje kandidatëve për deputet dhe uroj fitore. Përshëndetje zoti Berisha. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për emocionet që i fale kësaj salle. Faleminderit për shpresën që i ke dhënë vendit me programin e Shqipërisë Madhështore. Në programin e Shqipërisë Madhështore e gjen veten çdo shtresë, që nga fëmija pa lindur e deri te brezi i tretë. Po unë jam Hane Deromemaj, pensioniste, edhe doja të flisja për sfidat që neve hasim çdo ditë. Mjekësia është një emision i pamundur. Çdo ditë ndeshesh në njerëz që nuk i marrin më lekët poshtë tavolinës, por lart asaja, me forcë. Gjithmonë nuk gjen një shërbim normal nëpër këto zyra. Energjia çdo ditë është më e lartë, nuk të thonë, nuk të shpjegojnë asgjë. Punëtorët në administratë janë të trembur, fjalë nuk të thonë, kudo gjen frikë. Askush nuk të shpjegon, edhe në qoftë se diçka të kanë hedhur, asnjëherë nuk mundohen për ta hequr. Gjithçka e gjen zi në këtë vend. Nuk ka më keq për brezin tonë, që kemi qenë me shpresë dhe çdo ditë shpresa na vritet. Unë i kam fëmijët jashtë, Po kësaj radhe jam më e ngrohtë, se ata do votojnë nga diaspora. Faleminderit që u bë mundësia. Fitore! Faleminderit! Ftojmë drejtuesin politik të qarkut Vlorë dhe deputetin zotin Bujar Leskaj. Të nderuar zonja dhe zotërinj, të dashur motra dhe vëllezër vlonjatë dhe banorë të qarkut të Vlorës, i nderuar dhe i dashur profesor doktor Sali Berisha, të nderuar ish deputetë, drejtues të Partisë Demokratike, sot ne demokratët, PD-ja dhe Koalicioni për Shqipërinë Madhështore jemi këtu përballë qytetarëve tanë të dashur vlonjatë dhe gjithë banorëve të qarkut të Vlorës në një mision të shenjtë. për përmbysjen e autokracisë së sektit Rama dhe rikthimin e demokracisë së vërtetë në Shqipëri. Për 12 vite me radhë, Shqipëria është mbajtur këmbë peng nga një regjim kleptokratik, i korruptuar dhe antikombëtar, një regjim që nuk njeh kufi në vjedhje, në mashtrime dhe në varfërimin sistematik të popullit tonë. Një qeveri që sundon përmes frikës, varfërisë dhe shpopullimit masiv. Edi Rama, ideatori i Open Balkan, Ballkanit të Hapur, është Esat Pasha modern, është Esat Pasha i kohëve moderne, i gatshëm të shesë çdo gjë, të nëpërkëmbë çdo ideal kombëtar dhe të nënshtrojë çdo vlerë për të mbajtur pushtetin me çdo kusht. Në këtë realitet, Partia Demokratike nuk është thjesht opozita dhe shpresa. Është detyra, është përgjegjësia historike, është zëri i qytetarëve të përgjegjshëm, është forca e ndryshimit, është alternativa e vetme për një Shqipëri më të drejtë, më të barabartë, më të zhvilluar, për një të ardhme madhështore. Të dashur miq, zgjedhjet e 11 majit nuk janë thjesht zgjedhje, por janë një udhëkryq historik. Do të zgjedhim të qëndrojmë të nënshtruar peng të sektit Rama, apo do të marshojmë drejt një Shqipërie europiane moderne të lirë. Qëllimi ynë si demokratë është i qartë, të sjellim ndryshimin përmes një Shqipërie madhështore. Sikurse e gjithë Shqipëria, edhe Vlora, gjithë qarku i Vlorës ka përjetuar një krizë të thellë ekonomike, sociale dhe institucionale. Emigracioni masiv ka lënë bosh lagjet, rrugët dhe shkollat tona, fshatra të tërë të boshatisur. Në qarkun Vlorë, sekti Rama ka monumentet më të mëdha të korrupsionit. Vlora është një nga portet më të sigurt dhe të mëdhenj të Mesdheut dhe mund ky port mund të japë fuqi të pallogaritshme për shtetin dhe kombin, por sot ky port gjendet drejt rrënimit midis korrupsionit dhe tradhtisë kombëtare. Ne të gjithë e dimë se si porti po shkatërrohet, po tentohet, po gënjehet sikur po zhvendoset në Triport, por në fakt përpunimi i mallrave, çka është oksigjeni i një porti, po vdes, po humbet. Denatyrimi i sheshit të Flamurit dhe sheshit përpara Muzeut Kombëtar të Pavarësisë në Skelë është një tjetër goditje që Edi Rama u ka dhënë simboleve kombëtare. Tuneli i Llogorasë në fakt mund të quhet tuneli i korrupsionit të kësaj keqqeverisje, fatura e së cilit varion 30 deri në 50 milionë euro abuzim, vjedhje e pastër. TEC-et lundruese, një tjetër akt korruptiv, tash e 2 vjet, e cila llogaritet i ketë kushtuar buxhetit të shtetit 175 milionë euro. Grabitja e tokave në Bregdet për llogari të investitorëve të sektit Rama. Burimet ujore po grabiten, uji i Tragjasit dhe i lumit Shushicë po merret për t'i shërbyer resorteve luksoze të oligarkëve. Këto projekte ne premtojmë se do t'i anullojmë menjëherë porsa të vijmë në pushtet. Qytetarët në Vlorë vuajnë mungesën e ujit, të energjisë, infrastrukturës dhe shërbimeve minimale. Universiteti i Vlorës po boshatiset, tradita e qytetit po zbehet. Premtimi për 24 orë ujë në ditë, jo vetëm në rrethinat dhe në fshatrat rreth Vlorës, por edhe në Vlorë, është një mashtrim tjetër elektoral, mashtrim 12 vjeçar i sektit. PD, Aleanca për Shqipërinë Madhështore, vjen para Vlorës e Vlonjatëve me një vizion të qartë, duke prezantuar një program gjithëpërfshirës, program që prek çdo fashë sociale ekonomike të vendit, të zemrës sonë, të qarkut tonë, ku çdo individ, qytetar, fermer, biznes, i vogël e i mesëm e gjen veten të përfaqësuar. Ne nuk afrojmë tallava e propagandë gëbelsiane e zhdanoviane si Partia Socialiste dhe sekti Rama. Ne kemi një program integral, të qartë, të drejtë dhe të zbatueshëm, që mbështetet në vlerat që kanë mbajtur shqiptarët në shekuj, familja, puna, prona, liria dhe sipërfaqja. Ne kërkojmë besimin e shqiptarëve jo mbështetur në korrupsionin e sektit Rama, por mbështetur në programin tonë, program i cili vërtet do ta shndërrojë Shqipërinë në Shqipëri madhështore. Vizioni ynë për Vlorën, për Vlorën madhështore, nis nga porti i Vlorës, sepse ky port nga vetë pozita e tij gjeostrategjike, Vlora është përcaktuar të zhvillohet si një port i madh mesdhetar, qendër e rëndësishme ekonomike e kulturore. Zhvillimin e ekonomisë dhe rikthimin në identitet të Sheshit të Flamurit, anullimin e gjithë projekteve grabitqare, nga projektet e ujit deri te projektet e fundit të Korporatës së Investimeve Strategjike, taksa më të ulëta për të gjithë, turizëm gjithëvjetor, tatim takse, tatim i sheshtë 10%, mbështetje për fermerët, për peshkatarët, blegtorët, biznesin e vogël, sipërmarrjen, të rinjtë, ish të përndjekurit që janë palca jonë, ish pronarët e të tjerë. Ne si Parti Demokratike, të dashur vëllezër e motra, do t'i rikthehemi projektit tonë të ndarjes territoriale administrative me qëllimin e mirë që ne të arrijmë të realizojmë Orikumbi bashki, Novosela bashki, Amantia bashki, Ksamilin bashki, rishikimin e hartës gjyqësore dhe rikthimin e institucioneve qendrore që janë larguar nga Vlora. Do ta vdesësh një qytet, gradualisht largoji institucionet qendrore nga ai qytet. Llogaridhënia dhe transparenca do jenë dy shtyllat kryesore të realizimit të programit tonë. Shqipëria Madhështore është projekti më i madh i këtyre 34 viteve me një Vlorë mesdhetare dhe kjo është një simbiozë historike. Atje ku historikisht vendoset Shqipëria, vetëm atje është dhe Vlora, ky qytet simbol i pavarësisë, i lirisë. Një mesazh i qartë për punonjësit e administratës publike. Punoni të qetë të dashur bashkëqytetarë. Pas fitores së koalicionit Shqipëria Madhështore nuk do të ketë hakmarrje. Kush është i ndershëm dhe i aftë do të qëndrojë në detyrë. Ama, kush është i korruptuar, kush është patronazhist do të largohet nga detyra. Një mesazh edhe për drejtuesit vendorë të Rilindjes. Mos abuzoni, mos trysnoni qytetarët, mos blini vota, do të jepni llogari. Për më tepër, ju shikoni si i përdor emri Edi Rama, si i përdor bashkëpunëtorët e tij, nga i fundit kryetari i Bashkisë së Tiranës deri tek ministrat dhe ish zëvendësministrat e tij. Madje në një moment subkoshience i quajti edhe minj. Të dashur vlonjatë, saranditë, delvinjotë, himarjotë, konispolatë, banorë të Finiqit e të Selenicës, dilni dhe votoni për Partinë Demokratike, koalicionin Aleanca për Shqipërinë Madhështore. Ejani me ne, votoni numrin një. Arma jonë në Arma jonë në përballje me këtë të keqe të madhe është vota. Me votë do të ndëshkojmë të gjithë ata që këto 12 vite e kanë nëpërkëmbur këtë vend, e kanë vrarë shpresën, kanë tallur dhe përbuzur qytetarët e këtij vendi. Në 11 maj do të jetë një fitore në Vlorë që do të garantojë fitoren e Partisë Demokratike. Kur fiton Vlora, Partia Demokratike kthehet në pushtet. Kjo është simbioza që na mëson historia. Fitorja nis nga Vlora, kështu ka ndodhur në vitin 1992, në vitin 2005, kështu do ndodhi dhe në 2025-ën. Ne kemi koalicionin e duhur, programin gjithëpërfshirës dhe ekipin e kandidatëve si një trinom bazë të fitores sonë. Të nderuar qytetarë, të dashur vëllezër dhe motra, në emrin tuaj unë dëshiroj të falenderoj me përzemërsi kryetarin e Partisë Demokratike, liderin e së djathtës shqiptare, profesor Doktor Sali Berishën në veçanti për mbështetjen Dëshiroj ta falenderoj doktorin në veçanti për mbështetjen e palëkundur dhe besimin që i ka dhënë ekipit të kandidaturave të koalicionit Aleanca për Shqipërinë Madhështore në Vlorë, por dhe gjithashtu në këto 34 vjet për gjithë ata deputetë, ish deputetë, prefektë, kryetarë bashkish, drejtues që ka mbështetur dhe ka përkrahur dhe i ka trajtuar gjithmonë denjësisht. Bëni një krahasim të dashur qytetarë vlonjatë, ju që na ndiqni nga mediat, shikoni si i trajton Edi Rama bashkëpunëtorët e tij në Partinë Socialiste. Ka vetëm njerëzit e sektit të tij. Shikoni si i denigron dhe si i përbuz. E kam një epitet këtu, po nuk ma lejon kultura ta përdor. Fushata jonë, të dashur vëllezër, kryefjala e fushatës në Vlorë do të jetë një fushatë pozitiviste, një fushatë Kryefjala e fushatës në Vlorë do të jetë një fushatë pozitiviste, Një fushatë e mbështetur në programin tonë, program të cilin do ta përcjellim tek çdo qytetar. Një fushatë dashurie për Vlorën, për vendlindjen, për historinë tonë, për traditat tona. Është një fushatë që do të na çojë të gjithëve ne drejt fitores së madhe, drejt progresit, drejt Europës. Shqipëria madhështore të dashur vëllezër, Ne vlonjatët e dimë shumë mirë, po dhe Shqipëria e di, fillon nga Vlora madhështore. Një projekt i madh kombëtar, i cili, vazhduar nga rilindasit, i nisur nga ati i kombit Ismail Qemali në Vlorë në 1912-ën, vazhdoi dhe po vazhdon nga lideri i demokracisë Sali Berisha më 1990-ën, 1992-shin, 2005-ën dhe 2025-ën. Do dëshiroja të dashur vëllezër të flisja pa pushim, por duhet ta mbyll. Duhet ta mbyll me vargjet Hymn të dashurisë për Vlorën dhe të krenarisë për Vlorën që ndjejmë ne të gjithë. Dhe kur them vlonjatë, nënkuptoj të gjithë banorët e qarkut të Vlorës. Vargjet e të madhit tonë poetit kombëtar Ali Asllani, Vlorën edhe Vlorën thelb e kam në zëmër, ditën e kam dritë, natën e kam ëndërr. Zoti e bekoftë Vlorën, Selenicën, Himarën, Sarandën, Delvinën, Finiqin Konispolin dhe bashkitë e reja, Orikumin, Novoselën, Amantian, Ksamili dhe gjithë Shqipërinë. Faleminderit! Ftojmë kandidatët e Aleancës për Shqipërinë Madhështore, ekipin fitues të 11 majit. Nada Daullja. Edmond Fetau. Petraq Gjikuria. Alta Azizi Haluci. Monika Hoshafi. Artan Liçaj. Romario Meminaj. Ridvan Mersini. Skënder Muço. Selaudin Nelaj. Matilda Qurku. Mario Runa. Ina Ra, jo, jam vetëm lista, jo, është vetëm lista e hapur. Ina Zhupa. Vangjel Dule, Artit Hoxha, Bujar, Bujar Leskaj. Në një kohë kur Shqipëria përballet me sfida të mëdha, Kur zëri i qytetarëve kërkon më shumë se kurrë të dëgjohet, ne kemi liderin tonë si frymëzimin për qëndresë, për vizion dhe për një të ardhme të ndritur. Zoti Berisha nuk është thjesht një emër i njohur i historisë politike. E pres. Me duartrokitje, me zemër të hapur, me bindje se rruga e vërtetës e lirisë nuk ndalet. Mirë se erdhe, doktor Sali Berisha! Mirëmbrëma dhe përshëndetjet e mia më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme ndaj juve, qytetareve dhe qytetarëve të Vlorës, banorëve të këtij qarku nga Konispoli në Mifol, vlonjateve dhe vlonjatëve në Shqipëri, në Vlorë, në Shqipëri dhe kudo që ndodhen sonte. Mirënjohjen më të pakufishme për këtë mbështetje të jashtëzakonshme. Duhet të përshëndes gjithashtu këtu para jush në emër të koalicionit udhëheqësin politik të qarkut Vlorës, zotin Bujar Leskaj, drejtuesen politike të Sarandës, zonjën Ina Zhupa, ekipin, ekipin e mrekullueshëm të përfaqësuesve tuaj në parlamentin shqiptar, krenari për Vlorën, krenari për Shqipërinë. Miqtë e mi, unë vij tek ju për të paraqitur para jush projektin e Shqipërisë madhështore. Por theksoj këtu, theksoj këtu se në rast se ky projekt do kishte një djep, djepi i madhështisë shqiptarëve është Vlora. Është Vlora e bukurive mahnitëse, e pasurive të jashtëzakonshme, por është Vlora e të pamundurave madhështore në historinë tonë kombëtare, e flamurit të pavarësisë, e betejave me perandorinë dhe të fituara. Asgjë, askund, nuk shkon më shumë Shpirti madhështor dhe i pamposhtur i shqiptarëve se në Vlorë tek vlonjatët. Kur ne, kur ne paraqitëm Apo vendosëm të paraqesim para jush projektin tonë për një Shqipëri madhështore. Pati jo pak, jo pak nga ata që menduan se këtu ka një ekzagjerim, se këtu ka një mungesë realizmi. Në të vërtetë, nuk ka asnjë mungesë realizmi, nuk ka asnjë ekzagjerim, sepse ne jo vetëm kemi të tillë historinë, Por Partia Demokratike ka të tillë trashëgiminë. Është partia që përmbysi diktaturën. Është partia që ndërtoi tregun dhe Shqipërinë e lirë. Është partia që anëtarësoi Shqipërinë në NATO. Demokrate, demokratë të Vlorës. Është partia që u përpoqën ta shuajnë nga faqja e dheut, sepse qëndroi shqiptare, shqiptare, qëndroi e idealeve të lirisë, e idealeve të dinjitetit njerëzor, të dinjitetit shqiptar. Tre muaj më parë, Pak muaj më parë, menduan se i lanë duart me ne, po ja ku jemi sot, të ngritur si sfinksi në zenit, si feniksi në zenit, të pamposhtur, të sigurt në fitore. Ne jemi burrat e gratë që besojmë Se i bëjmë të pamundurat të mundura, që besojmë se Shqipërinë do ta shpëtojmë nga e keqja që i ka rënë, nga e keqja e radhës sepse kombi ka patur, ka njohur të këqija të mëdha. Por si kjo e fundit, ndër më të shëmtuarat, ndër më antishqiptaret, kjo e keqe e madhe, zbrazi Vlorën, Zbrazi Vlorën e bukurive përrallore, Vlorën e pasurive përrallore, zbrazi Shqipërinë më keq, më shumë se çdo pushtim tjetër në histori. Miqtë e mi, Por ne u ngritëm. Ne u ngritëm si shqiptarë që besojmë se do bëjmë të pamundurën të mundur, se bes, që besojmë se këtë regjim, këtë të keqe, do ta shkullim nga rrënjët, do ta përcjellim në arkivat e historisë. Shqipërinë madhështore Shqipërinë madhështore Ndërtimin e saj Ne nisim nga shpirti madhështor i shqiptarëve, i nënave, motrave, burrave dhe grave, të cilët në shekuj kanë ndarë kafshatën njëri me tjetrin, s'kanë pranuar kurrë të lënë në mjerim. Siç ndodh sot, po miq, E kemi shpallur, do e nisim nga zemra e dhimbsur. Do ta nisim, do ta nisim me përulje, do ta nisim me njerëzi, me kujdes për të gjithë ata të cilët ky regjim pothuajse i përjashtoi nga Shqipëria. I varfroi, i poshtëroi, i topiti dhe i la në mjerim ekstrem. Jo, jo, s'do ketë më shqiptar, s'do ketë më asnjë shqiptar që do jetë në mjerim ekstrem, sepse ne Taksat tuaja, paratë tuaja, djersën tuaj, para së gjithash, mbi të gjitha, do jua kthejmë ju, ju dhe vetëm ju. T'i pyesim pak. Këta qeveritarë, si mund të dilni ju? Si mund të dilni ju? Para qindra e mijëra burrave dhe grave që shkrinë jetën e tyre, shkrinë energjitë e tyre. Për Shqipërinë që është sot dhe tani trajtohen në mënyrën më mjerane, më poshtruese, marrin pension më pak se sa Gjermania jep për kafshën shpiake. Ndërkohë, ndërkohë, ministrat, mbi ministrat, marrin 50 pensione, ministrat, mbi ministrat, ulen me pjata, 15 pensione, hapin shishe, 30 pensione, si mundet? A mund të ecim në këtë mënyrë? Jo, jo, dhe u jap ju fjalën, ju jap ju fjalën, se tre muajt e parë, tre muajt e parë, Kjo situatë përmbyset. Shqiptar në mjerim nuk do ketë më. Çdo shqiptar do të marrë 200 euro. Nuk do ketë rrogë minimale. Nën 500 euro. Nuk do ketë rrogë mesatare nën 1200 euro. Mësuesit e fëmijëve tanë do marrin 1500 euro. Shqipëria, shqiptarët, nisin udhën për të dalë në krye të vendeve të rajonit për rrogat, pensionet dhe mbështetjet e tyre. Të dashur miq, këta jemi ne, këta jemi ne, ne jemi njerëz të cilët vendosim si shtyllë të parë të lirisë dinjitetin njerëzor, po njeriut të cilit ti nuk i jep kafsha, nuk i ke mohu kafshatën, i ke mohu dinjitetin, i ke mohu ekzistencën, dhe kjo merr fund. Miqtë e mi, jo vetëm kaq, jo, Jo do vazhdojmë ne këtë. Kjo paketë e dhimbshurisë ju garantoj se do ta bëjë shoqërinë shqiptare, do ta bëjë kombin tonë shumë më të njerëzishëm, shumë më fisnik, do ta ngrejë në lartësinë e idealeve të tij. Çdo pensioniste, çdo pensionist, çdo qytetar me rrogë të ulët, Që s'do jetë më kurrë nën 500 euro. Çdo i papunë, çdo njeri në ndihmë ekonomike, do ketë kartën e konsumatorit. Me te do blejë 20% më lirë çdo gjë ushqimet dhe gjërat bazë se sa të tjerë. Një pakt me ju sonte dhe me gjithë shqiptarët. Nuk mundet që për 4 vite të arrijmë mirëqenien e kombeve të pasura. Por një gjë do të arrijmë brenda 4 muajve. Listën e ilaçeve që marrin ata të financuar nga shteti do ta marrë çdo shqiptar. Le të kushtojë ç'të dojë. Shteti i shqiptarit do të kushtojë sa shteti i Gjermanit, sa shteti i Italianit, sa shteti i çdo europiani. Po, do jetë dhe kjo. Do i kthejmë njerëzve shpresën. A e dini miq se çfarë gjendje e paimagjinueshme nga ju është sot në spitalet tona? A e dini ju se për shkak të vjedhjeve të tmerrshme që bëhen me ato të ashtuquajturat partneritete publik-privat, 10 ditët e fundit të muajit në spitalet shqiptare s'bëhet analiza. Një vend, një komb me 8 miliard euro buxhetin, nuk ka një PET scanner. Dhe mijëra, qindra e mijëra shqiptarë detyrohen shkojnë tek privati. Të paguajnë qimet e kokës për të bërë një analizë të cilën duhet ta bënin falas tek shteti. A e dini ju? A e morët ju vesh? Se mësueses së nderuar të këtij qyteti dhe të Shqipërisë, Ina Kasimatit, i dhanë ilaçe të kundërta me ato që duhet merrte. Dhe, dhe, Dhe sëmundja që ka emrin Edi Rama, del dhe bërtet, po kryen krime kundër njerëzimit, po në qoftë se kryen krime kundër njerëzimit, ti je autori i krimeve kundër njerëzimit. Ça do të thotë një vend, një komb, dhe len pa ilaçe të sëmurët me sëmundje të rrezikshme? S'e bën kush përveç, përveç këtij regjimi? Merr fund kjo. Ilaçet do jenë ato që shiten në dy vende të Bashkimit Europian. Vilma Nushit, Tom Doshit, dyllin, dyllin sepse kanë marrë në qafë qindra mijëra jetë. Miqtë e mi, Shqipëria madhështore nuk është vetëm Shqipëria e paketës së dhimbshurisë, por ajo, por ajo është prova morale, është prova morale e vërtetë e shtetit dhe shoqërisë shqiptare. Por Shqipëria madhështore është Shqipëria e potencialeve të saj të jashtëzakonshme për të pasuruar dhe begatuar qytetarët e saj. A ka ndonjë vend, a ka ndonjë rreth, a ka ndonjë rreth, a ka ndonjë qark që të ketë potencialet mahnitëse turistike të Vlorës? Ça ndodh në Vlorë? Pas 12 vitesh, për të tregue, për të tregue se çfarë shpirti ka, 12 vite, 12 vite më parë ndërtuam impiantin e pastrimit të ujërave të zeza. 12 vite me radhë i derdhin në det dhe nuk funksionon impianti, sepse nuk paguajnë energjinë elektrike. Ç'janë këta mor, këta janë hajdutë pa asnjë lloj norme a këto apo jo. 12 vite, çdo verë, Çdo verë, çdo pranverë, e mbulojnë Vlorën me helme dhe tyme helmuese, sepse vjedhin paratë e landfillit të Vlorës. Mafia e plehrave me në krye Edi Ramën, shtriu tentakulat e tij në Vlorë. Miqtë e mi, kjo situatë merr fund. Partia Demokratike është e vendosur me aleancën e vet. Sikundër paratë e buxhetit, paratë e taksave tuaja, t'jua kthej para së gjithash dhe mbi të gjitha, ju dhe vetëm ju. Pasuritë publike, Pasuritë publike t'jua kthej ju në pasuritë tuaja dhe të mirëqenies suaj. Shikoni miq çfarë bëjnë. Ju lutem, ju lutem. Janë 36 fshatra në lumin e Vlorës dhe përreth. Dhe shkojnë tani si kuçedra t'jua marrin ujin, t'i shndërrojnë fshatrat në shkretëtirë. Kurrë nuk do të merret uji i tyre. Dhe unë paralajmëroj Edi Ramën, hiq dorë, hiq dorë se në mënyrë absolute, një litër ujë prej tyre s'do marrish dot. Prisni, Prisni, do të dërgosh ujë ti në Dhërmi? Po. Ja ku i ke, ja ku i ke derdhen në det me mijëra, mijëra metër kub ujë, ujë i ëmbël, ujë i cilësisë së parë, merre, merre me pompa, ndërto, mbushi depot dhe çoje, po ujë të ëmbël ka dhe edhe në bregun. Edhe armikut, ke kudo. Po si do u marrish ti 34 fshatrave ujë, mor? A e kupton që uji është jeta e tyre? Uji është, uji është sakrifica e tyre. Pa ujë duhet të largohen. A mendon ti ç'do të thotë të lësh fshatrat pa ujë? Në vend se të mendosh si t'u çosh ujë, kërkon t'u marrish ujin. Merr fund, miqtë e mi, ky regjim është regjim i të keqes dhe ne do ndahemi me te me 11 maj. Edi Rama, Edi Rama, njëherë t'u përgëzoj unë ju. T'u përshëndes përzemërsisht që e përzutë. Nuk guxoi të kandidojë më në Vlorë. Dhe kjo është një fitore e moralit tuaj. Është një fitore morale. Është një fitore morale. Çfarë bëri ai? A e dini o miq se me tunelin e Llogarasë ia mbylli, ia mbylli sytë qafës më të bukur që ka Shqipëria, që hapet pamja më madhështore e detit, për të marrë 50-60 milion euro me Lubi Ballukun, dhe tani, dhe tani, ndërton rrugën për t'i falimentuar të gjitha bizneset e parkut Llogarasë. I garantoj ata se ajo, ajo do korrigjohet dhe se unë kam respektin më të madh për ato investime që kanë bërë. Investimet në parkun e Llogarasë janë investimet malore ndër më të bukurat, ndër më të mirat, dhe askush s'ka të drejtë të bëjë atë që po bën Edi Rama. Sheshin e flamurit. Ky s'ka flamur, por një njeri që ka flamur. Sheshi është flamuri, flamuri është sheshi, nuk e prek kurrë po përulet para tij. Berisha, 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 Berisha. Miqtë e mi, Vite më parë, kam pritur përfaqësues tuaj të biznesit. Ata bënë një projekt për parkun industrial. Ju garantoj se do ketë zonë të lirë industriale. Ju garantoj se Partia Demokratike për biznes të vogël Do të ngre tavanin nga 140.000 euro për pa taksa në 180.000 euro. Se energjinë do ta pjesëtoj për tre. Se do ketë linja krediti të butë për ta. Se sipërfaqet publike do të pjesëtohen me 5 herë më, më të ulët çmim tarifat. Dhe se këta, ky dredha i dytë që është njëlloj si i pari, dhe më i keq se i pari, bashkë me Erionët e tjerë ku janë e ku s'janë, nuk do mund të vendosin kurrë taksa më shumë se 1% të xhiros për biznes e vogël. Taksa, tatim fitimi, nga 23 për bizneset tjera, zbret në 10%. TVSH-ja zbret në 15%. Çdo fermer do të subvencionohet Për çdo fidan, për çdo bagëti, për çdo njësi prodhimi, Shqipëria, Shqipëria do të dyfishojë edhe një herë numrin e ullive, do të dyfishojë arrorët, kopshti shkëmbor i Europës Perëndimore, thoshte Konica, do të bëhet më madhështor se kurrë. Diaspora, krenaria jonë. Viti 2025 është viti i diasporës, është viti i shpëtimit të Shqipërisë. 5 vite pa asnjë taksë. 5 vite pa asnjë taksë. Kredi për strehimin e tyre. Kredi të buta për bizneset e tyre. Shqipëria madhështore do të jetë Shqipëria e ëndrrës së këtyre të rinjve. Hajteku, epiqendër e fuqishme e inteligjencës artificiale, internetit 3, data qendrave, blockchain dhe kriptomonedhave. Ne do ta vendosim Shqipërinë në trenin e, në trenin e teknologjisë së shpejtë. Shqipëria do jetë shembull në rajon. Por, ju them ju këtu, se nga Konispoli gjer në Vermosh, çdo shqiptar që dëshiron të vendosë panelet fotovoltaike, do t'i vendosë me ndihmën e shtetit, me subvencionimin e shtetit. Dhe pas tre vitesh do ketë falas energjinë e tyre. Arsimi është prioriteti ynë absolut. Mësuesi do vendoset në piedestal. Shkollat të gjitha do kenë formën më të thellë të digjitalizimit. Garantoj mësuesit. Garantoj mësuesit se nuk do ketë siç hapin këta si hijena lajmet se këta do shkurtojnë. Jo, do ulim numrin e nxënësve në klasa, nuk do ketë klasa mbi 20-25 nxënës, dhe ndofta do ketë nevojë dhe për mësues më shumë se që janë. Mësuesit, mësuesve dhe punonjësve të administratës u bëj thirrje. Mos qëndroni në anën e të keqes. Dilni në anën e mirë, në anën e drejtë të historisë. Mos u rrjeshtoni me të keqen, se ne u konsiderojmë ju pasuri kombëtare. Të gjithë ju që zbatoni ligjin, keni dhe do keni respektin tonë më të madh. Natyrisht, ai që bëhet patronazhist, ai Në qafë merr veten e vet, sepse ligji nuk ia lejon, morali e dënon, ndërsa ju të tjerët kini kurajo, ndahuni me të keqen, bashkohuni me popullin opozitar, bashkohuni me Shqipërinë. Pastrimi i shtëpisë është zotim solemn. Shtëpia do pastrohet dhe shqiptarët, shqiptarët Do të marrin mrapsht paratë e vjedhura nga këta qeveritarë. Këta qeveritarë që ndërtuan parajsat e tyre mbi taksat e shqiptarëve, do përballen me ligjin. Pronat e tyre do të gjinden kudo që janë fshehur. Do u kthehen shqiptarëve. Grupet kriminale me gërshërët e ligjit. Do do u pritet çdo fije me politikën dhe do vendosen para ligjit. Sot nga Vlora paralajmëroj çdo bandit kudo që ndodhet se po u implikuat me vota do të vle do të cilësoj grupe terroriste shqiptare ndërkombëtare. Dhe ja u them këtu, ja u them këtu, se një qime floku u ndal edhe tani. Donald Trump dekretoi shpalljen grupe terroriste të karteleve të drogës. Ndaj dhe, ndaj dhe u them bandave, nga Shkodra në Gjirokastër dhe kudo që janë. Mos guxoni, mos guxoni të shtrohi, të shqetësoni të të frikësoni qytetarët. Se, Ju jap fjalën e nderit, do shpalli terrorist ndërkombëtar. Çka do thotë, do keni ndëshkime që s'i imagjinoni. Si imagjinoni ju? Miq, ky është Ky është programi i Shqipërisë madhështore. Ky program ju fton ju, fton çdo opozitar dhe opozitar të bëhet misionar në paraqitje e këtij programi tek çdo qytetar shqiptar, tek çdo socialist, tek çdo i paparti. Ky program është për çdo shqiptar që e don këtë vend, që do të jetojë në Shqipëri, që do të prosperojë në Shqipëri. Por të shkojmë jo si politikanë, jo si zyrtarë, të shkojmë si misionarë, si misionarë dhe vetëm misionarë. Edhe njëherë, Mirënjohje të pakufishme për këtë pritje madhështore, për këtë mesazh që i përcillni sot Shqipërisë, si Vlorë e fitores. Njësha, të gjithë jemi njësha, mo njësha. Rroftë Vlora, rroftë Shqipëria, fitore, fitore, fitore.